A ban me jetu pa këtë zot? A ban njeri musil vërdal në dunja duke mos e njohë zotin e vetë të bare kjo e tjala, duke menu veç për bukën dhe për pijën edhe për epshet e kësaj bote, dhe duke harru e se ajtë nga ka pru këtë dunja nuk do për neve pos për mbajtjen e ajetit kursi. Allahu gjerë nuk nga ka pru këtë dunja dhe zër, pos e njeri ju tjetan. A në dhe gjdo të dëshpërëm, gjdo të depresion, gjdo mos drejtim, se dip se ke arë këtë dunja, krejt buron se nuk e njofi njerëzit Allahu gjerë gjerë. Andaj është edhe njerëzit s'kan knatësi, s'kan harmoni, nuk kan ngrohtësi, si jetohë, muzikë pas muzike, koncert pas koncerti, devijim pas devijimi, emision pas emisioni. Për shfarë është jelëzit? Kur gjo nuk e knatësh? Se është zonë gabuar. Gabimi, ven dhe huje, ven i otë është një badet, ven i otë është njohje të zotit, ven i otë është në halal, po e ndrove venin të mundë universit. Të mundë universit i Zotit të bareke u e tjala. O shikur njëri me thanë, a ba që pretendime që janë, bërgjimu, a konë Mars jetë, a konë Jupiter jetë, a konë Mërkur jetë. A ba, shkenca vazhdimisht, arvatën, vazhdimisht, njëna s'ka aer, tjetra, Marsi jam ma ngatë, mas ngati, mirë po praf s'ka jetë. Por shfarë që i lezër, së dhe njëta jetë. Jeta lezër, që e ka përmenë Allahut, andaj këtu e ka thonë lehu ma fis semawati u ma fil ard, e Allahut është në qiell, çka është në qiell dhe në tokë. Mirë lezër, pse e ka përmenë tokën? Shko, kur dietarët janë pajtu se dilli është më i madh se toka, dilli është më i madh se toka mbi 160 diçka, ka edhe teori edhe që e bonin në matematikë. Pse s'ka thonë Allahu e Allahut është ka në qiell edhe në dill, se dilli është më i madh se toka? Po shfarë është vje? Se ky ligjërim ju ka zbrit banorët tokës. Dhe toka është me përshtatshme a piket, do më dhënë planeteve, mërëna sistemi djelor për jetë. Kjo me fjallë të fizikantëve, jo me fjallë të ulemave. Ulemave, hitë se ka më këtë më abet. Allah ka përmejnë tokën edhe pikë. Nërsa, orvatë që kanë bo, pse dhe zërë të umunu me ikë i Zotit? Ndështë ta në Mars ka jetë, ikëmi, ku ikë? A e ka bo tokën për stashme. Për shembull, nëse e lexon vezë, shehet se për shembull çdo planet ka ja temperaturë shtesë, ja temperaturë tult, minus 100 diçka, plus 2-300. Shjeto, gjej. Pse? Se raportin me diellin e ka ose shumë ngat ose shumë lart. Toka, apo, është në harmoninë më të përshtatshme që më mu bë jeta. Andaj këtë krijesat ku janë vezë? Në tokë. Pse? Këtë precizitet, kush e ka regullu? Lehu, kreativ, Zotit, të bare kjo e tërë. A do të gjdo degradimi njëri ju dhe zërë, nuk buron nga mos shkollimi që shtoj njërë. Du të mu shkollu, du të mu drejtu, dhe sot shkollimi dhe zërë fatë këtësisht, është a shkollimi industrial, me të bo robot. Me të bo robot. Në shkolloju, 1-2-3-4, hin pun, 1-2-3-4, vdis, bema djani këto, 1-2-3-4, shkolloju, vdis, bema djani. Kjo jeta? Jeta mu shkolluje për me njoft plastikën, edhe qimenton, edhe tullën, edhe në vun, qka? Që mund ngurcu si ajo? Andaj...